Në Shqipëri, problemet e shëndetit mendor, po shohim se kanë filluar të trajtohen me përparësi. Kjo, për shkak të specialistëve të fushës, të cilët mundohen gjithmonë të tregojnë dhe të ndërgjegjësojnë se kur duhet të kryejmë ekzaminimet e duhura pranë mjekut psikiatër. Dhe pikërisht për këtë temë do të flasim sot me mjekën psikiatre Ariana Reli. Doktoresh, përshëndetje. Përshëndetje. Nisur nga puna juaj e përditshme, a mund të themi se po jetojmë në një shoqëri stresante? Sa të shpeshta janë diagnostikimet me çrregullimet e stresit, të ankthit, të depresionit? Me plot gojë mund të themi aktualisht që janë shtuar shumë rastet e kërkimit të ndihmës tek profesionistët e shëndetit mendor. Dhe kur themi profesionistë të shëndetit mendor, jo vetëm tek mjek psikiatër, por edhe tek psikologët, edhe tek terapistët, tek psikologët që dhe mjekët psikiatër për fëmijë dhe adoleshent, që janë profesionistë të tjerë që trajtojnë grup moshën tjetër. Dhe jo vetëm kaq, por të krijohet ideja që vërtet kërkesat janë të shtuara, sepse shumë shpesh persona të cilët kanë nevojë të marrin ndihmën pikërisht në shëndet mendor, shkojnë shpesh në profesionistë të ndryshëm, siç janë neurologu, siç janë gastroenterologu, otorinolaringologu, pjesë pacientëve të cilët shqetësimet e tyre i lidhin me shqetësime fizike, por që në bazën e tyre kanë problematika të ankthit dhe të shëndetit mendor gjithashtu. Cilat mund të themi se janë problematikat ose diagnozat më të shpeshta, nga çfarë ankohen më tepër njerëzit? Megjithëse themi që numri i vizitave dhe kërkesa për ndihmë e këtyre pacientëve është shtuar, për fatin e mirë mund të themi që aktualisht janë shumë më tepër problemet minore, pra problemet e vogla të lidhura me shëndetin mendor, se sa ato madhore. Kur flasim për probleme minore, i referohemi të rregullimeve të lidhura më së shumti me gjumin, me vëmendjen, me përqendrimin, me çrregullimet e ankthit në përgjithësi, me çrregullimet e përshtatjes, krahasimisht me problemet e mëdha apo me sëmundjet madhore të lidhura me mënyrën e të menduarit, siç janë çrregullimet psikotike, sëmundjet bipolare të lidhura me çrregullimet e mëdha të humorit dhe çrregullimi skizofrenik, që është sëmundja më e rëndë në psikiatri. Gjithsesi, në jetën tonë gjithmonë çdo kush ka faza të cilat mund të ndjehet, që ka probleme me gjumin, që ka probleme të përqendrimit, të vëmendjes, luhatje, të humorit. A mund të jetë kjo një nisje e problemeve të shëndetit mendor? A mund të themi se vetëm kaq mjafton për ta trajtuar veten se kemi një çrregullim? Ta quash veten me çrregullim është patjetër një pikpyetje shumë e madhe dhe një dilemë. Është bilepyetja që vjen shumë shpesh nga edhe njerëz të cilët duan të paraprinë problematikën. Ne quajmë çrregullim momentin kur të gjitha këto shqetësime, pavarësisht të ekzaminimeve klinike apo ekzaminimeve të tjera të lidhura me çfarë fizikisht shenjat e një problemi të shëndetit mendor ngjajnë dhe me shenja fizike përjashtohen me këto ekzaminime, atëhere këto lloj shqetësimesh fillojnë dhe ndërhyjnë në jetën tonë të përditshme, duke na bërë ne më pak efektiv dhe duke na penguar në mbarvajtjen e ditës apo të punëve që ne kemi marrë përsipër të zhvillojmë. Kështu që është pikërisht ky kufiri ndarës midis çfarë te secili prej nesh aktualiteti i sotëm mund të shfaqë shenjat të stresit dhe çfarë këto shenja të egzageruara dhe aq më tepër problematika të lidhura me mirë funksionimin fiziologjik apo fizik tonin na pengojnë ne të zhvillojmë aktivitetet si më parë. Cilat janë shkaqet kryesore që çojnë në këto çrregullime sëmundje?
Shkaqet janë nga më të ndryshmet, duke nisur nga faktorët biologjik, pra nisur nga ajo çka secili nga ne ka një konstrukt të vetin psikologjik, ka një spektër të vetin emocional dhe reagon katërcipërisht ndryshe në lidhje me realitetin, pra secili nga ne ndryshon nga mënyra se si ka një këndvështrim për realitetin dhe si përballet me këtë realitet. Këtu jemi tek faktorët biologjik dhe faktorët emotiv. Duke shkuar pastaj edhe tek ato që rëndësishëm ndikojnë në jetën e individit, faktorët social. Faktorët social janë ato që kanë lidhje me punësimin e këtij individi, raportimit të tij me realitetin, por me atë realitet i cili bën jetën e tij të përditshme, me punët, me raportet e tij ndërpersonale dhe mosgjetja e një mbarvajtjeje me këtë realitet bën edhe që ky individ të jetë i stresuar nga faktorët social. Janë gjithashtu të lidhur angusht edhe faktorët ekonomik, me dy faktorët që ne folëm më përpara, sepse dihet mirë që një person i cili nuk realizon dot çfarë një ditë kërkon për të mbushur shportën e ushqimeve për veten apo për fëmijët për shkak se nuk ka fituar dot në ditën e tij me punën e tij apo i pamundur të punojë këtë minimumi etik, patjetër që edhe ky bëhet një stresor i fuqishëm për të kompromentuar shëndetin e tij mendor. Po traumat e gjatë jetës, përvoja tona traumatike, si që janë për shembull humbja një njeriu të dashur, divorci, humbja një partneri, papunësia, largimi nga puna, sa ndikojnë të gjitha këto në shëndetin ton mendor dhe çfarë mund të bëjë një individ për t'i kaluar të gjitha këto pasoja të traumave në mënyrë sa më pak emocionale? Pa tjetër që të gjitha humbjet tona, të lidhura jo vetëm me njerëz të dashur, por dhe me gjëra shumë të rëndësishme në jetën tonë, bëjnë atë, si të themi, gropën emocionale, e cila mund të na shoqërojë normalisht, si çdo kujt i ndodh pas një humbjeje, por mund të jetë shumë e thellë dhe mund të kërkojë shumë më tepër kohë për t'u plotësuar. Kështu që pa diskutim që do të ndikoj ndjeshëm në jetën e përditshme të këtij individi, duke e çuar atë zakonisht o në një çrregullim të përshtatjes, o në një çrregullim të stresit akut, ose në një çrregullim të stresit pas traumës, i cili mund të jetë akut ose kronik dhe ta shoqërojë këtë person përgjatë në vite. Prandaj është shumë e rëndësishme që të gjithë personat të cilët e konsiderojnë këtë vuajtje të zgjatur në kohë dhe aq më tepër një goditje e cila po indikon mirë funksionimin e tyre, duhet patjetër që të drejtohen tek profesionistët e shëndetit mendor. Mund të jetë një punonjës social ai që me këshillimin e vet mund ta ndihmojë këtë person për ta tejkaluar këtë handicap të momentit. Mund të jetë psikologu dhe psikoterapisti ai që patjetër duke gjetur tipare të personalitetit të këtij individi që mund t'i fokusoj për ta vetë ndihmuar po ky person veten e tij gjatë këtij procesi të shkrirjes së traumës, është profesionisti i duhur në këtë pikë. Dhe nëse kemi pastaj çrregullime të tjera të lidhura me gjumin, me përqendrimin, me kujtesën, me humorin, me oreksin, është patjetër mjeku psikiatër ai që ndërhyn dhe që me anë të medikamenteve ndihmon në rivendosjen e ekuilibrave fiziologjik për të rehabilituar sa më shpejt mbarvajtjen dhe përshtatjen, ripërshtatjen e këtij individi me realitetin. Sa i gjatë duhet jetë kjo koha me gjitha këto probleme dhe çrregullime për të thënë se tani është koha e duhur për të kërkuar ndihmë, nuk e kalojmë dot më vetë këtë fazë?
Nuk ka standarde kohore të cilat ne mund t'i referohemi. Pra, ka kaluar një javë, ka kaluar dy javë. Normalisht, një çrregullim i cili dhe unë po marr çrregullimet e ankstit ato të kudo gjetura tashmë, por dhe si çrregullime më të vogla të lidhura me shëndetin mendor, një person vjen dhe janë kohë zakonisht mbas 3 deri në 4 javësh. Pra mbas të gjitha përpjekjeve që ai ka bër për ta parë këtë si një problematik të cilën mund ta tejkaloj vetë, që mund të ndihmoj veten me anë të bashkëbisedimeve apo me anë të aktivitetit fizik, me anë të atyre psikoterapive të bëra në grup apo me anë të ndonjëherë edhe me disa instrumenta që ne i quajmë tepër të gabuara, alkooli për shembull ose përdorimi i substancave, janë ato që me demek vet ndihmojnë këtë person, por një, në fakt e thellojnë atë në problematikën e vet. Dhe zakonisht këto persona vinë mbas 3-4 javësh, siç ka raste të tjera të cilët përpiqen për një kohë shumë më të gjatë, kemi raste që vinë dhe mbas një viti, mbas 2 vjetësh, por që përgjithsisht vinë në momentin kur janë ndërgjegjësuar për këtë lloj problematike, kanë provuar me mekanizmat e tyre, por shohin që kjo gjë i përsëritet shumë shpesh, i agravohet gjatë kohës dhe i pengon ata që të bëjnë aktivitetet e tyre normalisht. Dhe në përgjithësi, cilat janë këshillat tuaja, mekanizmat tuaja për ta kaluar këtë fazë, pavarësisht se çdo rast mjekimi dhe ndjekja më pas është e personalizuar, por në mënyrë të përgjithshme. Përgjithsisht ne luftojmë shumë në atë çka quhet sensibilizimi dhe për këtë jemi ndihmuar gjatë gjithë kohës, jo vetëm me fushata promocioni, por edhe nga media. Ajo për cilën ne thrasim gjithmonë është çfarë ne duhet fillimisht të mos përjashtojmë, as veten dhe mos ta quajmë veten të pacënueshme nga këto lloj problemesh, por të mos përjashtojmë as ata persona të cilët në kuadrin e kërkimit të ndihmës e tregojnë problematikën e tyre dhe ndonjëherë paragjykohen për këtë gjë. Pra, kjo është në kuadrin e asaj çka ne themi mos përjashtimi, pastaj dhe pranimi, pranimi i problemeve të shëndetit mendor, njësoj si problemet e tjera të shëndetit. Dhe nëse ne pranojmë, kemi filluar të marrim ndihmën e duhur, pra ecim pa paragjykime dhe pa barriera për ta kërkuar këtë ndihmë dhe pastaj patjetër të shkojmë për të kërkuar këtë ndihmë sa më shpejt të jetë mundur. I përmenda të gjithë profesionistët që janë të gatshëm të japin ndihmën e tyre. Unë duke folur nga eksperienca personale si një nga mjeket në qendrat komunitare të shëndetit mendor, mund të them që tashmë këto qendra janë të përhapura në 3 rajone të Tiranës dhe japin ndihmën e tyre me një staf të kualifikuar dhe të plotësuar mjekësh, psikologësh, punonjësi social, terapistësh dhe personel infermieristik që janë të trajnuar në psikiatri, në këtë fush. Është dhe ajo që ne e themi gjithmonë, duhet pa tjetër të bëjmë një jetë të shëndetshme. Një jetë të shëndetshme e cila do në parandaloj dhe do në bëj që ne t'i takojmë këto lloj problemesh shumë vonë, se me sa dukat të gjithë do t'i takojmë këto lloj çrregullimesh të vogla të stresit dhe të ankthit. Jeta e shëndetshme, duke filluar nga një ushqim dhe një dietë e ekuilibruar, nga mos përdorimi i substancave eksitante ku bëjnë pjesë filluar që nga kafeina, e gjendur në disa përbërës dhe jo vetëm tek kafja, nga substancat që i shohim gjithnjë më tepër të përdorura sot nga brezi i ri sidomos. Përdorimi i alkoolit është gjithashtu një nga gjërat që çdo kush duhet ta shohë si një investim për shëndetin e vet shumë të mirë edhe mendor.
Aktiviteti fizik është ai të cilin ne e rekomandojmë me forcë dhe që është pikërisht çfarë ne duhet të investojmë për të oksigjenuar sa më mirë organizmin ton, për të çliruar impulset negative që i kemi pothuajse gjatë gjithë ditës dhe mezi presim t'i shkarkojmë në momentin e gabuar dhe me personin e gabuar, pra për këtë gjë na ndihmon shumë aktiviteti fizik. Është ai që ul adrenalinën, që është hormoni i stresit, dhe që na bën ne që të jemi shumë më mirë të përqendruar në aktivitetet e përditshme dhe me një performancë më të rritur për çfarë ne kërkojmë nga vetja, por dhe në raport me angazhimet tona. Pra edhe jeta sedentare ndikon te këto probleme, çrregullime. Patjetër, jeta sedentare është një nga faktorët kryesor jo vetëm të stresit, po për shumë sëmundje të tjera kronike, nga të cilat vuan sot njerëzimi, dhe që patjetër në kuadrin e stresit është një nga faktorët e riskut që diskutohet gjithnjëherë më tepër në të gjitha studimet aktuale. Në Shqipëri, si është gjendja aktualisht, si është trendi i rasteve të këtyre pacientëve me këto probleme? Patjetër që ne që pas periudhës së tërmetit dhe të Covidit, po përballemi me shifra të rritura të pacientëve që kërkojnë ndihmë për probleme të shëndetit mendor. Kjo jo vetëm sepse i janë rritur shumë problemet. Stresi është shoqërues si një traume, siç tërmeti, por edhe Covidi, që ishte jo vetëm një sulm fizik, por edhe një traume fort psikologjike për të gjithë botën, por nga ana tjetër janë dhe stresorët e përditshëm. Kështu që kjo është çfarë nevoja është ka popullata për shkak të problematikës. Nga ana tjetër, ka rritje të numrit të kërkesave edhe për faktin që është rritur shumë ndërgjegjësimi. Ne flasim sot për shëndet mendor dhe për mirëqenie mendore, sepse nuk ka më ato rezerva apo ato komplekse që personat i kishin më përpara, pasi duket sikur jemi të gjithë bashkëvuajtës të çrregullimeve të vogla dhe këto mund t'i flasim shumë me më pak rezerva me njëri tjetrin, gjë që do të thotë që dhe ndihmën mund ta marrim më shpejt dhe aty ku duhet. Kështu që është rritur shumë numri rasteve, do të thoja si përfundim, për shkak të rritjes së problematikës, por edhe për shkak të ndërgjegjësimit që aktualisht popullata ka. Ndërkohë në kronikat e Zeza, akoma dhe më shpesh ne po shohim raste të dhunës në familje, të vrasjeve brenda pjesëtarëve të së njëjtës familje. A fshehin këta individ që kryen këto vepra edhe patologjitë të shëndetit mendor nga pas? Në fakt, ne këto kronika i shohim kudo në botë dhe pa diskutim jemi më të ndjeshëm për çfarë ndodh këtu brenda nesh, por patjetër që një individ fsheh në ndërgjegjen e tij instinkte të dhunës dhe secili nga ne ka reagime që tregojnë nervozitet, irritabilitet dhe agresivitet. Ne ndryshojmë nga njëri tjetri sa normal dhe patologjik jemi nga mënyra dhe vendi ku e shprehim këtë lloj agresiviteti. Kështu që patjetër nëse do të bëhej profili psikologjik i këtyre personave që kanë bërë krime, do të gjenden në precedent të rasteve kur ata e kanë shfaqur këtë lloj dhune. Askush nuk mund të bëjë pa precedent të tilla krime dhe kjo duhet na çojë në atë që ne si shoqëri duhet jemi shumë më të sensibilizuar për ta denoncuar sa më parë të jetë mundur këtë dhunë, edhe në raste që nuk degradojnë me të tilla krime makabre. Ndërkohë, grup moshat që preken më tepër nga këto probleme, cilat janë? Grup moshat që preken më shumë nga problemet të shëndetit mendor janë ato të moshës aktive. Edhe pse gjithnjë më shumë shihen që edhe fëmijët dhe adoleshentët po shfaqin problematika
më së shumti të lidhura me personalitetin dhe me çrregullimet e ankthit. Megjithatë, nisur nga eksperjenca ime si mjeke për të rriturit, unë e shoh shumë të rritur sidomos tendencën për këto problematika nga mosha 18 deri në moshën 50 vjeç. Dhe kjo i takon pikërisht kësaj moshe aktive që marrin përsipër të çojnë përpara jetën e tyre, investojnë për të patur në më të mirën e vet aktivitetin, për të patur në më të mirën e vet raportet e tyre ndërpersonale dhe pikërisht konflikte që ata kanë në raport me njerëzit, por dhe në raport me vendet e punës, me prorët apo me çfarë ngarkese mund të kenë në vendin e punës, i çon ata në stres më të lartë dhe në vuajtje duke i referuar këto probleme tek specialisti. Doktoresh, faleminderit për kohën tuaj. Faleminderit ju. Këto festa, dhurojini të dashurve tuaj kontrollin e shëndetit check-up. Përfito nga ofertat e laboratorit Intermedica dhe realizo check-upin bazë për të parandaluar çdo sëmundje. Shmangni rreziqet e mëdha për mirëqenien e shëndetit tuaj. Ndjekur temën e radhës së Dritares së Doktorit, juftojmë të na bërni subscribe në kanalin tonë YouTube Dritare TV. Bashk do të shihemi sërish të premte në ardhshme me një tjetër temë.